Në kuadër të masave për mbarvajtjen e sezonit turistik, Bashkia e Durrësit njofton të gjithë qytetarët se bulevardi Epidam do të kthehet në një hapësirë pedonale gjatë gjithë muajit gusht, me qëllim për të lehtësuar lëvizjen e këmbësorëve, si të qytetarëve ashtu dhe vizitorëve të shumë që vijnë në qytet. Për këtë arsye, njoftohet se ndalohet qarkullimi dhe parkimi i automjeteve në bulevardin Epidam nga data 1 gusht deri në 31 gusht, nga ora 19 deri në orën 23. Për t'i ardhur në ndim fluksit automjeteve referuar kësaj periudhe, do të bëhen ndryshime në akset rrugore. Kështu, rruga Karl Topia dhe rruga Gjerkomino do t'jenë me një sens lëvizje. Rruga Tehalçela dhe ajo 11 dëshmorët e stanit me një sens lëvizje. Rruga Anastas Dursaku, segmenti nga kisha ortodokse deri te shkolla Gjergj Kastrioti, do të kenë dalim të parkimit automjeteve. Rruga Hysen Matlia dhe rruga Mbretëresha Teut do të kenë dalim parkimit automjeteve nga një sens lëvizje.